Klerikët Dom John Gazulli dhe Dom Nicole Gazulli të vrarë nga regjimet e kohës kur jetuan për shkak të qëndrimeve feja dhe u përkujtuan në monumentin që u kushtohet në Daq të Lezhës. Dom John Gazulli, martir i kishës, u pushkatua gjatë kohës së mbretit Zog më 5 mars të vitit 1927, pasi kundështoi marrëveshjen e tij me serbët për të ashtuquajturin bashkim personal të Shqipërisë me Jugosllavinë, ndërsa Dom Nicole Gazulli u pushkatua pa gjyq 20 vite më vonë nga regjimi komunist. Ndërsa Dom Nicole Gazulli u pushkatua pa gjyq 20 vite më vonë nga regjimi komunist. Të vlerësoj sot dy figura të tilla pa sa obligim dhe krenari. Por nga na tjetër ndjen një dhimbje në brendësi të shpirtit, ku mendon se fundi tragjik këtyre dy meteorëve që nuk u shuan kur, po erdhi nga dy sisteme politike që drejtuan vendin ton në periudha të ndryshme. Dom John Gazulli hapi shkollën e parë të përzier për djem dhe vajza, muslimanet krishterë, ndërsa Dom Nicole Gazulli ishte studiues, albanolog, etnograf, leksikograf, historian dhe zotërues i disa gjuve të huaja dhe autori disa botimeve. Bëhet një vend takimi, një vend bashkimi, një vend përkujtimi, dhe ku në atë mënyrë heqet një pluhur i plakosur me vite e me vite e me shekuj për gazullorët e parë, që askush nuk e banje, por e ban Dajqi bashkëpunim me prifin e zonës dhe me bamirësat e tjerë të cilët ndihmuan pa kusyr. Aktiviteti mbajtur në memorialin e gazullorëve bëri bashkë studiues, drejtues vendor dhe banor të zonës.